Ndodhemi në Maskuri, pra, vendi ku jemi tani aktualisht, ndodhemi në Maskuri dhe do shesim 9 dylym tokë, 9 dylym tokë, me dy palë shpia. Largësia nga këtu deri ke Golden Complex, sepse është mirë me asqeru, është 4 kilometra. Rruga është më shumë asfalt, apo jo, doktor Më Gjoni? shumë asfalt, patjetër. Edhe herë, çmimi është 170.000 euro, ti që do me bo, do me investu, do me bo agroturizëm. Këtu, shikoni pak, gjithë kjo këtu, e gjithë kjo toka këtu, do shitet 170.000 euro. Super Është okazion. I që skodër më doktor Një që Gjoni. skodër është. Atëherë, Gjithë kjo pjerësi. doktor gjithë kjo- Gjoni, Po. në rast se ti Po doktor Afrim hajde. ose miku jot don të investoj në Maskuri, në Maskuri, mund të bësh agroturizëm, mund të bësh çdo gjë, mund të jetosh me familjen, çmimi 170 euro, çdo gjë është me dokumenta, investori të sigurt, besimi është i juaj, Siguria jonë. siguria është e Qon Margut dhe Afrim Afrim Hasës. Hasës. Ja, Po kemi deshët, dy shtëpia. Ë, t'ja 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 shpjegojmë pak me, Gjithë detaje, po. po. Atëherë ujë, drita, internet. Gjithë kjo fushë këtu, ja u keni rrugën, asfaltin e kemi 700 metra nga këtu, 600 metra. Kodër, Shitet e gjithë kjo kodra këtu. E gjithë kjo kodra. tregoj me detaje. po. 170 mijë o doktor Gjoni. Atje është pimi ujë, te ku duket. Po është investu, tregoje pak dy palë shtëpi o për burr. Dy palë shtëpia këtu, ja, tash. Lum kush e blen. Detajet, Do të detajet thuj, do të do t'ja tregojmë në WhatsApp. Hajde bëjmë një video. Po. Ja i keni dy shtëpiat. Lum kush e blen.